Aleluja, lakti e qofti o Zot, i shenjt, i shenjt, i shenjt, i shenjt. Kura e rarara, kita e rarara, sinta rarara, ta kjera mara, hata e rarara, kura e rarara, sinta rarara, ta kjera mara, hata e rarara, sajam drejt për drejt. Kura e rarara, sinta rarara, ta kjera mara, hata e rarara, kura e rarara, sinta rarara, kita e rarara, shanta rarara, ta kjera mara, hata e rarara, kura e rarara, sinta rarara, ta kjera mara, hata e rarara. Aleluja, Jezus, i për kërë qërë fëtë, sotë një shenjt, i shenjt, i shenjt. Kura e rarara mëra, kita e rarara, sinta rarara, ta kja rarara, a i arramasha. Kura e rarara mëra, sinta rarara, ta kja rarara, ta i arramasha. Aleluja, lakti e qërë fëtë, sotë një shenjt, aleluja, aleluja. Katona këta vënd, unë për ullem në kryqin tëndë, ti e të ndhe, dhe ma tregove dashuri, të shiroj të të dua aty, me gjithë zemrën time, të shiroj të të dua aty, me gjithë mendjen time, të shiroj të të dua aty, me gjithë fortën time. Aleluja, se ti je, se ti je adim, se ti je, se ti je zotim. Aleluja, Jezus, i bekuar qofsh, sot i shenjt, i shenjt, i shenjt. Aleluja, lavdi Zotit, i bekuar qofsh, përëndi, i shenjt, i shenjt. Aleluja, misa erdhe motën e slije. Përshëndetje, misa erdhe, bekime për ty dhe familjen tënde. Unë shoh vetëm ty me emër dhe katër numra, për lavdi Zotit. Presim edhe pak, unë isha duke adhuruar Zotin me vetën time. Lavdi Zotit. Aleluja, lavdi Zotit, i bekur dhe i shetur e qof Zotit. Aleluja, aleluja, aleluja. Këto në këta vend, unë për ullem në kryqin tëndë, ti jetën dhe, dhe ma tregove dashuri. Aleluja, dëshiroj të të dua ty, me gjithë zemrën time. Dëshiroj të të dua ty, me gjithë mendjen time. Motër do një kam isa erdhe, bekime për ty dhe familjen tënde. Lavdi Zotit, që gjini kohën të gjoni fjallën e përëndis. Lavdi e qotë përëndis. Lavdi Zotit. Në fillim unë isha pak... Kështu se ashtë që kështë dalë motër Alketa në Emilian, milje mirëse erdhe, vla, nëse i e vla, i vekuar, që ofti dhe familje e ote, lavë dje që ofë sotë. Kështë dalë në orën 10, e pati thënë që do dilë në orën 10, po unë me ca nga i këte nga shpia, po është ndë nga bacha, sepse s'kisha asë njëzë dhe shpia, sot në shpia, dhe kur kujtove, unë ishe shumë vonë, kur e hapa, dhe ajo ishte gati duke përfunduar, dhe pasaj më vonë, kur shikoj nëse ka avon, ajo tha me gojë, po, tha me gojë që në orën 6 është motër dilja, në darkë është pastor festimi, edhe nuk e zuri e mëjnë tim në gojë në orën 4. Edhe unë isha pak kështu, po me gjitha të thash, ajo gjithmonë e ka lënë këtë, edhe unë jam në vazhdim të temave, dhe unë do të dalë si do që tjetë, nëse ajo se ka avon, nëse ka haruar, diqka. Mi po tani, kote e fundit, thash ta shikoj dhe hirë, nëse. Ka drija zbirur se erë dhe vla i bekuar. Bekuar që ofti dhe familje jote. Lavdi Zotit që jeni këto. Dhe për një moment e pash datën e sot me atje, edhe fillon të kjo me pastor Niku në orën 6:30, me Genta Kamenisën, me motër Alketën në orën 10, Liri Ebraja, mi se erë dhe motër e bekuar, bekime për ty dhe familjen tënde. Dhe pasaj më vonë, ishte motër dilja e këta e këta, dhe unë nuk isha e shkruar, dhe me thënë aty. Edhe me gjitha të, unë thashë unë do të dalë. Edhe pak më vonë, troke dea, erdi buri se ishte nga plajin dhe kësha kryqër dea, në dhe rafti zonë që jeli para orës 4. Dhe unë dalë të hapë dea në dhe vje dhe thashë do të shofë dhe njerë. Dhe kërë shofë për henë e dytë, unë shofë që emër imi shte vonë aty. Me gjitha të unë e kësha vendosu që unë do të dilja, sepse unë temën e kësha pregatitur dhe këtëra e kisha dhe me thonë pej disa kosh, pej disa. Edhe thash ajo nuk më ka thënë që ti nuk do dalë, dhe kështu që unë do dalë, lavdi Zotit që jemi së bashku. Faleminderit Zot, i bekuar dhe i shenjtruar qofsh ti, o Perëndi i shenjtë. Haleluja.
Në fillim se po e adhuroja vetëm Perëndinë dhe ne nuk na lejohen të vëmë këngë, por ne adhurojmë me shpirt dhe me zemrën tonë. Sot para se të them, kemi një temë që thotë vështro lutjen e Jezusit dhe të palit. Është tema për sot. Rovena me tolli mirë se erdhe motër e bekuar. Unë hera e parë që të dëgjoj, të shikoj si i emër, por nuk e di, je për hetë para, por je në vazhdim te kjo kishte, kjo faqe. Zotit bekoft ty dhe familjen tonë. Atëherë, do të bëjmë një lutje si zakonisht, se gjithmonë të kështerë kur bashkojmë bashkë, bëjmë një lutje, për falenderojmë Perëndinë, që dhe frymë ashtet në udhëheqi, dhe pastaj do vazhdojmë me temën, dhe nëse ka kërkesa lutje, apo dhe ato lutjet që kemi në vazhdim që ka kisha. Do një këndi kollim se edhe motër bekime për ty dhe familjen tënde. Atëherë, Ati qëllor, Jezus i shedet, i ofrë me shedet, vim për para te e Zosu si qemi dhe të falenderojmë ty, o Zot. Të falenderojmë për endi i shedet që i gjithë poshtesmi, që i e Zotu ju, që i e kryu, si ju, që i na ke kryuar në mënyrë të përkryu si pas shëmbullëtyrës të ndë, o Zot. Dhe falimderit për endi i shedet që i e gjithë mon me ne, ti ke premtuar, o Zot, nuk do të lenë, nuk do të braktis. Falimderit për endi i shedet që ti i gjithë poshtesmi, o Zot, qëfar jemi ne? Qëfar jam unë për para te, o Zot, një grim të pluri, një grim të pluri në gjithë universin që ti ke kryuar. Perëndi i shenjtë unë për ulem për para te, Zot, këtu në këtë dhëndë unë për ulem për para te, Zot. Haleluja, për ulem për para te, Zot, kërkoj falje, Zot, sepse ne jemi njerëz, o Perëndi, dhe më katojmë me mendje, me gojë, me vesh, me sy. Perëndi i shenjtë kërkoj falje për çdo mëkat që nuk e di, o Zot. Më laj, më pastro me gjakun tënd të shenjtë, sepse ti je i shenjtë, o Zot. Dhe ti nuk qëndron njësh me mëkatin. Më laj, më pastro, Perëndi i shenjtë, sytë e mi, veshtë e mi, mendjen time, çdo gjë të gabuar që ka menduar ka parë, Perëndi i shenjtë në dhe padashje, Perëndi i shenjtë, më laj dhe më pastro me gjakun tënd të shenjtë, që unë t'jem e shenjtëruar përpara te, o Zot. Haleluja, si varenja, bekime motër për ty dhe familjen tënde. Perëndi i shenjtë, lem të kohë në duart e tua, Zot, u dhiqë ti, Zot, frymë e shenjtë në mbush ti, o Perëndi, ne kemi nevoj, Zot, për frymën tënde që të na drejtoj, o Zot. Haleluja dhe të na mbushësh, Perëndi i shenjtë, që gjithë shka që të thuhet, o Zot, jetë nga ty, edhe që të ngelet diçka në mendje dhe në zemrat e dëgjuesve, Zot, nga fjala e sotme. Perëndi i shenjtë, u dhiqë ti, o Zot, të falenderojmë, Zot. Pra atë që ti je, pra atë që ke bërë, çfarë ti ke bërë në kryq, dhe pra atë që ti çfarë do vazhdosh dhe bën në jetën tona, sepse ti, o Perëndi, ke filluar një punë të mirë në jetën tona, dhe ti nuk do ta lësh për gjysmë, o Zot. Ti do të na çosh në gjerë, në finish gjerë, në mbarim. Haleluja, të jetëve tona, Zot, dhe pastaj ne jemi në përjetësi me ty. Haleluja, ti na përsos çdo ditë, Zot, e ne kërkojmë shenjtërinë tënde, Zot, kërkojmë frymën tënde që ne kërkojmë të shenjtërohemi në vazhdimësi me ty, o Perëndi. Haleluja, lavdia qoftë emrit tënd të shenjtë. Natasha Lloshi, mirë se erdhe, motër bekime. Paqja e Zotit me gjithë ju. Haleluja, i bekuar qoftë Zoti në emrin e shenjtë të Krishtit Jezus, u lutëm. Amen. Amen, amen. Tema sot me si që thash është vështro lutjen e Jezusit dhe të apostullit Paul. Në vazhdim të autorit, të librit që thot ndryshoje botën për mes lutjes. Sepse thash që në fillim mua ky libër më kishte bërë shumë përshtypje dhe që do me thënë ne kemi armë të fuqishme në duar tona që të ndryshojmë botën për mes lutjes. Lutjen Na e ka dhënë Perëndia që ne të lutemi, fjalën na e ka dhënë, dhe ne lutemi që të na japi sa më shumë zjarr dhe sa më shumë përkushtim, dhe ne mund të ndryshojmë botën me anë të lutjes. Haleluja. Rënë e parë, siç e dëgjuat ata që ishin pjesëmarrës ose ata që kanë dëgjuar më vonë, ne kishim për rizgjimin. Dhe rizgjimi ishte kapitulli 23 dhe ne e bëmë në dy pjesë. Në pjesën e parë për rizgjimin personal të besimtarëve dhe në pjesën e dytë e bëm më për rizgjimin e kishave, si të luteshim dhe si të kërkojmë dhe kur të kërkojmë ne për rizgjimin e kishave. Dhe pam disa rizgjime që kishin ndodhur në Angli apo në Amerikë, ku kishte lindur dëshira për të lutur nga një ose dy persona që kishin rënë dakord dhe ishin lutur qoftë për javë, për muaj, edhe kishte ardhur rizgjimi, saqë njerëzit kudo që ishin, edhe në rrugë apo në shtëpitë e tyre, pendoheshin, binin përmbys, kërkonin Perëndin dhe fryma e shenjtë bënte edhe mira njerëz kishin ardhur tek Perëndia, tek Jezusi për të njohur të vërtetën, për kishin kthyer në mbretërinë e Perëndisë. Dhe sot
këtë gjë që tema që thot vështro lutjen e Jezusit dhe të palit ka të bëj me korjen. Ta shikojmë pak më poshtë në pika që do themi, ka të bëj me korjen. Vet Jezusi tha dishepujve të vet që shikoni, ngrini sy dhe shikoni, ka ardhur koha e genta kamenica, bekime motër për ty dhe familjen tënde. Haleluja, lavdje qoftë Zotit. Haleluja. Pra ka ardhur koha e korjes. Vet Jezusi u tha dishepujve, ngrini sy dhe shikoni, ara është bërë për të korur. Kush është ara? Janë është bota, ne besimtarët, si që Jezusi i mëson të dishepujt e ti, duhet jemi specialist për të kuptuar kur është koha e korjes. Edhe bilet duhet jemi, do të shikojmë pak më poshtë në pikat e më poshtë, me që ne duhet jemi specialist, ashtu si berberi është specialist për flokët, apo parukjeri, apo këtë gjënë kush tjetër, si pas specialiteteve, ne besimtarët duhet jemi specialist si pun peshkatar njerëzish, peshkatar shpirtrash, për të këthyra ata në tek Perëndia, tek Zoti vërtet, tek Jezus Krishti. Haleluja. Bekime e dashur motër Genta, je shumë e bekuar. Haleluja. Lavdje qoftë Zotit. Tani mos vazhdoj me fjalët e mia, po këto që kam shkruar këtu, sepse janë dhe më poshtë ato, po ma nuk përrijeti dhe ma të fundit në fillim. Haleluja. Pra, kur Jezusi ishte në tokë, a i qau për gjendjen e popullit në Jeruzalem, por sepse ende ishin si dele pa bare. Ai pati dhe ka një dashuri dhe një dëmshuri për njerëzit e pashpëtuar. Haleluja. Dhe ne duhet ta kemi këtë lloj dashurie, këtë lloj për njerëzit e pashpëtuar, sepse janë vërtet si dele pa bare dhe enden si dele pa bare. Shpesh kur lutesha, edhe tani kur lutem, i kërkoj Zotit që të më bëj mua që ti shoh ata, ti shoh të tjerët, ta shoh botën, ti shoh të pashpëtuarit, qoftë njerëzit tanë të afërt, po edhe të tjerët, ti shoh ashtu siç ti o Zoti sheh. Ti dua me dashurinë që ti i do. Ti shoh me sy që ti i sheh dhe ti dua me dashurinë që ti i do. Sepse ne jemi njerëz edhe ne bëjmë ne nga vetja jonë, pa ndihmën e frymës së shenjtë, nuk mund të pranojmë njerëzit nganjëherë ashtu siç janë, bëjmë dallime, bëjmë janë ca gjëra që janë në jetën tonë, si kur ne jemi pa frymën e shenjtë edhe kur i shikojmë thjesht si njerëz. Edhe nga jethemi, po jo, kjo është kështu, kjo është ashtu, po nuk jep lënë lutem për këtë, po jo për ata. Zoti nuk nga ka thiru që ne t'i dalojmë njerëzit, dhe ne t'i cilësojmë njerëzit, ne t'i etiketojmë njerëzit, po ne t'i shojmë me sy që Zoti i sheh dhe ne të lutemi dhe t'i duam me dashurin që Zoti i do. Haleluja, dhe kjo ka qenë një mësim edhe për mua. Haleluja, sepse ndoshta dhe shumë herë i cilësojmë dhe i dalojmë njerëzit. Ne bëjmë dallime shpeshherë, kemi paragjykime, o Zot, më ndihmo dhe më bëj që unë t'i shoh pra me sytë të tu dhe t'i dua ashtu siç ti i do. Haleluja. Edhe sot, Jezusi e ka për zemër fatin e kësaj bote. Fatin e kësaj bote. Ashtu si dhe kur ishte në tokë, dhe ai dëshiron që e korra të mblidhet. E korra të mblidhet. Pra njerëzit të vinë sa më shumë në hambarin, ose në trëndafile florisim e se erdhe motër bekime për ty dhe familjen tënde. Të vinë pra në hambarin e Perëndis. Të vinë në mbretërin e ti. Haleluja. Kur ishte me dishepujt e tij, Jezusi e kuptoi se ata akoma nuk e kishin rrokur mirë idenë e shpëtimit të shpirtrave. Ata ishin më të shqetësuar për fatin e tyre vetjak se sa të çonin të tjerë tek të çonin lajmin e shpëtimit. Dhe Jezusi, përkundrazi, i shihte njerëzit në mjerimin e tyre, i donte dhe duke qenë gjithmonë i gatshëm për ta për t'i ndihmuar. Haleluja. Për shembull, kur Jezusi pa vjerrën e Pietrit që ishte e sëmurë dhe lëngonte në shtrat, ai ju afrua e preku, vuri dorën mbi të dhe e shëroi. Haleluja. Ose kur lebrozi ra në këmbët e tij, ai zgjati dorën e preku duke i dhënë shërim. Sepse ne duhet kuptojmë që lepra ishte një smundje shumë e rrezikshme, ishte ngjitse, ishte edhe lebrozët mbaheshin vetë, nuk rrinin bashkë me të tjerët. Haleluja. Dhe Jezusi, kur ai erdhi dhe i ra te këmbët, Jezusi nuk e përbozi, Jezusi nuk e largoi, Jezusi nuk u tha dishepujve vetë që malini këtë këtu të më vit, më ngjisi lebrën, të më bëjt, më largojeni, bëjeni, por Jezusi pati dëmshuri e preku duke i dhënë shërimin. Haleluja. Pra ne duhet kemi dëmshurinë dhe dashurinë që Jezusi pati dhe ka për njerëzit dhe për botën e pashpëtuar. Kur dytë vepërit erdhën për t'i kërkuar mëshirë, ai preku sytë e tyre dhe ata pan.
Haleluja. Miranda rogun bekime, motër, më së erdhe. Haleluja. Haleluja, lavdi di Zot. Bekime për ty dhe familjen tënde. Ai preku veshët dhe gjuhën e shurës me mesit, dhe ai filloj të dëgjoj dhe të fliste. Lavdi e qofë Zotit. Ai preku dhe arkivolin e birit të vejushës dhe e solin e jetë. Tregon Biblia ne të gjithë e dim që ishte një vejush që kishte vetëm atë djalë e i kishte vdekur dhe kur ai e pa, kur pyeti dhe e pa që paqonin në varreza, ai e prekur arkivolin dhe e solli në jetë. Haleluja. Lavdi e qofë Zotit. Gjithashtu ai ne e dim që ai preku veshin e shërbëtorit të priftit kur apostolli Pjetër i ra me shpatë dhe ja preki një copë vesh. Perëndia, Jezusi e preku edhe janë gjiti e shëroj veshin e ti. Haleluja. Ta të gjithë janë shembër që të regon që Jezusi nuk rinte në distancë, Jezusi i prekte dhe Jezusi i shëronte. E dim se Jezusi vetëm të mjaftonte, të donte dhe i dhe që të shëronte shërimin dhe shërimi vinte tek të gjithë. Por ai largoheshin së mundjet pra. Por ai të regon të dashurin e ti dhe i afron të gjithë duke i afruat dhe duke i prekur njerëzit me radhë. Kur merë të fëmijët në kra, a i të regon të dashurin e Perëndis, të njëjtën dashuri që Perëndia dëshiron dhe frima e shenjtë dëshiron që ti dhe unë t'u japim të tjerëve sot. Haleluja. Pra e kur a i merë të fëmijët në kra, kishte një dashuri për ta dhe për të gjithë të tjerën. Dhe e njëta dashuri që a i kishte dhe njëta dashuri që a i ka për botën dhe për shumë, duhet të rrjedhë për mes nesh tek të tjerët. Ne këtë dashuri duhet kemi dhe duhet të regojmë. Dhe bile thujet në Bibël, nuk e di ku është Anike di Korintasit, nuk e di konkretisht ku është, por është dhe një këngë që ka paskënduar Elsa Lila, që thotë, nëse do të jepja gjithë trupin tim të digjeje, do të jepja gjithë pasurit të tandaja për të vafit, e thotë në Biblia, unë et mos kisha dashuri, do të isha si cimbali që t'ingullon dhe nuk do të kisha dashuri. Pra mbi të gjitha Perëndia ka dashurin, haleluja. Tek Gjoni 7:38 thuhet, ai që beson, mana tini shpëtime, mirë se erdhe motër, bekime për ty dhe familjen tënde. Lavdi e qofë Zotit, jeni këtu. Tek Gjoni 7:38 thuhet, ai që beson në mua, siç ka thënë shkrimi, nga brendësia e tij do të burojnë dëmej ujë të gjallë. Amen, haleluja. Shkrimi është Biblia, pra, se e ka thënë Jezusi pak më parë dhe e përsëriti, është fjala e Jezusi. Përveç kësa, Jezusi nuk e përdori në fakt fuqinë e tij hyjnore për të pasur premtime vetjake, ose përfitime vetjake, ose premtime vetjake. Ai nuk e përdori asnjëherë fuqinë e tij hyjnore për premtime vetjake. Ai lutej edhe merrte fuqi, edhe ai që ishte 100% Perëndi, po edhe 100% njeri, që ecte në tokë pa mëkatuar, ai merrte fuqi edhe merrte ozime dhe i lutej Atit të tij në qiell, që është Ati ynë. Haleluja, lavdi e qofë Zotit. Në fakt, kur haleluja, edhe ty Zotit bekof, liria, ty dhe familjen tënde. Në fakt, kur Samaritanët i refuzuan mikpritjen, të tregojnë për dashurin që ai kishte, pra kur Samaritanët i refuzuan mikpritjen në fshatin e tyre, në Samari pra, ndërsa Jakobi dhe Gjoni mbetën të fyrë dhe donin që të ndizesh zjarr nga qielli, të binte zjarr për të ndihmuar ata që nuk donin ta prisin Jezusin, është tek Luka 9:54, Jezusi i konsideroi si njerëz të dashur, si njerëz mëkatar, si njerëz të dashur nga Ati i Tij, si njerëz mëkatar për të cilët ai vetë do të jepte jetën e tij në kryq. Haleluja. Pra këtë dashuri çfaqte Jezusi gjithmonë, edhe nuk ti përbuste. Asnjë nuk përbozi. Asnjë. Ai donte me dashuri hyjnore. Haleluja. Ai ishte si pjesë të korjes që kishte ardhur koha për t'i korën dhe për t'i sjellë në mbretërin e Perëndis, të atje që ofë Zotit. Dhe pika e parë se kjo ishte për të treguar dashurin e Jezusit, rastet kura i dhe si sile e i, si hesta i
bitok, si u sol me njerëzit. Dhe pika e parë e temës sotme është që Jezusi dëshiron që ti dhe unë të kujdesemi për korjen. Të kujdesemi për korjen, kush janë korja? Njerëzit që janë në botë, që ne duhet jemi si peshkatarë, të shikojmë për problemet, për hallet, për shqetësimet, të tregojmë dashurinë atyre dhe të flasim për Jezusin. Të flasim për Jezusin, që ata të korën dhe të vinë, të kthehen, të shartohen, pra të vinë në mbretërinë e Perëndisë. Halilu. Pika tjetër, e fund të shqelloj këtë pikën, por pika tjetër është edhe pali të fton të bashkë veprosh në përmjet lutjes, bashkë veprosh me ta, në përmjet lutjes. Por këtu jemi tek Jezusi dëshiron që ti dhe unë të kujdesemi për korjen. Halleluja. Ne dim që secili, me atë që thash pak në fillim, që secili nga ne bëhet ekspert për në fushën e vet. Për shembull, parukieri, berberi, etj. janë ekspert në fushën e flokëve të kokës. Kurse peshkatari, Jezusi i shikonte si ekspert peshkatarët, por që edhe si peshkatar shpirtrash, frymrash për të sjellë ata në mbretërinë e Perëndisë. Dentistës shofin dhëmbët, kështu me rrasë e cili si pas profesionit ka. Kurse të kështerë, duhet jenë ekspert në njohin e shpirtrave për të koru për hambarët e përjetësis. Haleluja, lanë tjenë qofë sotit. Haleluja. Duke vëzhguar një peshkatar, a i kupton të me njerë se do të bëj një peshkatar shpirtrash. Një mëkatare, për shembull, një mëkatare në sytë e Jezusit mund të bëjë një vajzë pastër, mund të bëjë një vajzë pastër e Perëndis nëse do të pranonte faljen e mëkateve. Haleluja, do të pranonte të ktheheshe tek Zoti. Pra, Zoti e kthen mëkatarin në të shenjtë, në besimtar. Zoti është ai, frymë e shenjtë është ai. Nëse njeriu pendohet dhe kërkon Zotin, dhe kërkon falje, dhe kthehet nga rrugët e tij, Zoti e bjerëson, e quan edhe dërgon frymën e tij të shenjtë. Haleluja. Kjo është misteri i veprimit të frymës së shenjtë, dhe që vetëm fryma e shenjtë di si vepron tek njerëzit. Duke treguar popullin samaritan, Jezusi tha: "Ngrini sytë tuaj dhe shikoni fushat që zbardhojnë për korjen." Haleluja. Edhe sot ka shumë fusha që zbardhojnë për korje. Është Gjoni 4:35. E kam shkruar pra atë çfarë thot ajo 4:35. Jezusi dëshiron që ne t'i shohim bashkosit tan si fusha që janë gati për korje. Pra t'i shohim bashkosit tan, kudo që janë, në qytete, në fshata, kudo që ne jemi, t'i shikojmë si fusha për korje. Haleluja. Qoftë kjo një dëshirë e zemrës tënde dhe e zemrës time për herë, në më kudo që jemi, qoftë një dëshirë që ne gjithmonë t'i shikojmë këta si fusha për korje. Haleluja. Lavdje e qoftë Zotit. Dhe të regojmë atë dashuri që Jezus i tregonë, kur ishte në tokë, për ai përsëri ka dhe mëshiri për botën dhe për njerëzit e pashpëtuar. Dhe ai na ka dhënë një tri gjëra, pra për sa i përket korjes. Tri gjëra, një, ndërsa përballojmë jetën tonë të përditshme dhe me hallet e problemet që kemi ne në familjet tona, ne duhet t'i mbajmë sytë tek të tjerët dhe të mendojmë se si t'i ndihmojmë ata, pra, dhe se si t'i ndihmojmë dhe që t'i kemi, t'i kthejmë në hambarët e Perëndisë, pra, t'i kemi gati për korje. Pra, ndërsa vazhdojmë me jetën tonë të përditshme, t'i mbajmë sytë tek të tjerët, tek ata që kemi rrotull, tek ata ku udhtojmë. Pak më parë ka fol motër Alketa, fidani hidhni se erdhe motër, bekuar, bekime për ty dhe familjen tënde. Se unë nuk e ndoqja që nga fillimi thash, e ndoqja shumë vonë, dhe një pjesë nga fillimi tani para se të hynja, por jo të gjithë, dhe që tregonte që pra ne duhet të lutemi kudo që jemi, të shfaqim dashurinë e Perëndis, qoftë në një autobus, qoftë në një kudo që jemi, të mos rrim, por të lutemi me veten tonë për gjithë. Atë autobus ku jemi, atë tren ku jemi, atë avion ku jemi, nuk e di, sepse Perëndia nuk të ka çuar kot aty. Aty ndoshta është një person, apo dy persona, që janë kastile për të takuar dhe për të ngjuar fjallën e Perëndis. Haleluja, latë dje që sot. Dhe kjo ka bërë përshtypje dhe të regoj për një shembull, për një vajzë që kishte shkuar, vetëm për të. Vetëm për një vajzë që e të regoj në të predikimin, për që kanë gjuar, e kanë gjuar. Sot në predikimin paradite. Pra të shikojmë njerëzit si fusha për korje, një, edhe lutur për korjen. Secili nga ne duhet lutet për një korje të bollshme, për të sjellë njerëzit në mbretërinë e Perëndisë.
Haleluja, lutu për të gjitha ata me të cilët ke pasur lidhje, për ata që punojnë me ne, që studiojnë me ne, ose që udhtojnë me ne, udhtojnë me ty, me mua dhe këto tjetër. Haleluja. Shpeshherë kur shkoj se udhtoj, shkoj në librash, një për të marrë pensionin atje dhe në çdo furgon që jam ose autobus jam, e bekoj dhe lutem për ta. Bile nga herë ka pas edhe shpërthime, kështu duke thënë sepse kanë filluar debatet aty dhe ata adhurojnë Allahet të tjera të tjera dhe unë në kam shpallu me të madhe që Zotë është Jezus Kristi, por ka pas kundërshtime dhe nuk kam bërë debate, ma, por ta di e që të Zotë, a i di. Haleluja, haleluja. Edhe pika tjetër është tre, lutu për lajmin e një, nëse ne shojmë në televizor, shojmë një konflikt, një vrasje, një kujtun se çfarë, një përmbytje, një, siç që lufta në Ukrainë dhe vazhdon, bombardime të ndryshme ku ka dhe ku s'ka, edhe të tjera atje kujtun ku një vllai vrave vllandë dhe kunatën, ku nuk e di tjetër sot prapë ka pas vrasje në fshat Pogradecit, o Zot i shenjtë, apo diem duke. Haleluja, dhe ne duhet lutemi për ata njerëz që kanë psuar fatkeqësinë, duhet lutemi për zemrën e tyre, duhet lutemi që ata të njohin Perëndin, duhet lutemi për atë fshat, edhe kudo që ka, që janë këto gjatmarrje apo çfarë janë këto që janë, që vinë nga Ilibu, vinë nga djalli, që vinë nga Ilibu. Të lidhim këto forca, këto fuqit të satanit edhe të shpallim fjallën e Perëndis, po të lutemi pra të kërkojmë mbretërin e Perëndis. Haleluja, haleluja. Haleluja, nëse ne shojmë një fëmijë që vuan nga uria, apo të tjera që farë mund të shikojmë në televizion, ne me njëherë duhet të lutemi për ta. Edhe unë sot kisha një e mora vesh, në me thënë, sepse kështu ka shumë dëshmi për të reguar, po thashtë ta qoj dhe në fund, isha shumë e pezmatuar nga një ngjarje që kishtë ndodhur një qupës e qunit gjagjaj tim, që banon të këtu në Kënet, edhe ka marrë vesh sot një vlaj im, që asaj i kishte rënë në korrent, në kontakt me korrentin, nusja e djalit të saj, 7 zonë, 9 mushin, në muajnë e fundit, para se të linte, kishte rënë në kontakt me korrentin, dhe kishte vdekur. Dhe isha kaqet me ruar, se e njofa të vajzën, ajo, ato, aman, të vjerën e asaj, se unë vajzën njifja, po, ajo nuk e ka burin, buri nuk e di, ka vdek nga një aksident, nuk e di, edhe nusës qoni po kjo aksident, edhe au, i thash vlaj tim saj, pash, ajo duhet bekuar, ajo duhet thyrë malkime, sepse ajo, si duket ka malkime nga babaj saj, nga prindit e saj, sepse ajo kur është martuar, ajo iku, rrëmbyë, ata nuk dojnë që ajo apin atë djallë që ajo donte, dhe nuk është në besim, sigurisht nuk është në besim, as i ati nuk ishte në besim, a i ka vdekur vjet nga Covidi, qoni gjagjajt, por ishte të mërshme për këtë që dëgjova dhe duke ditur historinë e saj, thash Zot, isha duke u lutur, isha shtrirë ke krevati imi terapisë dhe që po fisja me vllajin tim në telefon dhe lash lutjen time dhe jam lutur për atë, edhe ndoshta ndonjë ditë Zoti se duhet i shkoj për një kafe, por nuk e di, Zoti ndoshta ka në plan që ajo të hapë zemrën, unë duhet i flasë asaj për Zotin që e të thyhen këto lloj mallkimesh që ndjekin atë, të thyhen sepse ndoshta këto janë mallkime ndër breza që kanë ardhur, haleluja, se që si hyri kjo doli kështu kur shef njerës që ashtu të lutesh për ta, unë e bekoj edhe do Zoti që asaj ti ndërpriten këto edhe ajo të vite kësotit, latë ti e qofë Zotit, haleluja, haleluja. Ne duhet pajisemi, thot pajisu me një vizion universal, ji një ndërmjetës për botën dhe bëj që dashuria jote të rritet sa dashuria e Perëndis. Haleluja, haleluja. Kramo sotiri mi se erë dhe vlaj bekuar, bekime për ty dhe familjen tënde. Haleluja. Pra ne duhet kemi një vizion për të gjithë botën, ku do që shojmë, ne të lutemi për ta. Ji një ndërmjetës, pra ne duhet jemi një ndërmjetës për ta, për të lutur. Sepse posu lutëm ne besimtarët, kush do lutet për ata dhe për këto lloj ngjarjesh, për këto lloj gjërash. Haleluja. Perëndi i shejt na përdor sa më shumë. Zot, edhe bëj që dashuria jonë të rritet ashtu sa ishte dashuria e Jezusit për ta. E sa që është dashuria e Jezusit për ta. A i e do botën, prandaj edhe ne duhet ta duam botën. Edhe ne duhet ta duam botën. Du të lejojmë që fryma e shejt të doj të tjerë të përmjet teje dhe meje, frima shenjt ti doj të tjerët në përmjet jush dhe në përmjet meje. Haleluja. Pra,
t'ja kërkojmë frymën së shenjtë që t'na preki për çdo rast, dhe ne t'i duam ata me dashurinë që Zoti i don, dhe t'i shikojmë me sytë që Zoti i don, i shikon. Të mos e duam botën vetëm shumë në teori, por ta duam praktikisht, ta duam praktikisht, haleluja, dhe ta duam seriosisht. Edhe një lutje e thjesht me dy fjalë, për shembull si Zot bekoi Egjiptin, mund të jetë një lutje e fuqishme nëse del nga një zemër plot dashuri dhe që dëshiron e dëshiron me shumë zjarr këtë lutje. Haleluja. Edhe një lutje shumë e thjeshtë, Zot bekoi Egjiptin ose Zot bekoi Izraelin ose Zot bekoi kishën filan ose Zot bekoi filan pastor, Zot bekoi këtë besimtar. Haleluja, lap dje që zotë, kur kjo del nga zemra dhe është me dashurin e Jezusit, ka shumë fuqin. Faleminderit Zotit. Haleluja, ne do të vazhdojmë të lutemi deri sa të tjerë të arrin të shohin korjet, të arrin të shohin që këta njerës që ecin si dele pa bari, këta duhet të korren për mbretërinë e Perëndisë. Dhe sidomos tani në këtë periudhë, është një periudhë, unë besoj se është një periudhë rizimi për popullin shqiptar. Edhe motëral këta ka thënë edhe gjithë pastorët edhe të gjithë po e kërkojmë rizimin, haleluja, dhe gjithë po lutemi për rizimin, edhe do zoti në grupe sa më të vogla të lutemi për rizimin, edhe kjo është një periudhë për kombin shqiptar, ku do që janë shqip folqit, të kthehen tek Perëndia, të korren për mbretërinë e Perëndisë. Është një kohë rizimi. Haleluja, lavdi qoftë Zotit. Haleluja, që ata të mos ecin mos i dele pa bari. Tek Mateu 9:35, gjë në 38, Jezus i kalonte në të gjitha qytetet dhe fshatrat, duke i parë dhe gjithë ata njerëz që pati dhe mshuri për ta, sepse ata ishin të lodhur dhe iknin si dele pa bari. Haleluja, dhe të shpërndarë si dele pa bari. Dhe ke vargu 37, thot atëherë ai u tha dishepërve të vetë, e kora është me të vërtetë e madhe, por punëtorët janë pak. Haleluja, prandaj, vargu 38, lutjuni pra Zotit, janë fjalët e Jezusit, lutjuni pra Zotit, të të korave, të dërgoj punëtorë në të korat e ti. Pra ne duhet lutemi, jo vetëm për korjen, por edhe për punëtorë në të korat e Perëndisë, për punëtorë, për njerëz që kanë zemër për të lutur, pra, për njerëz që kanë zemër për të folur, e për shpërndar fjallën, edhe për të korur për mbretërinë e Perëndisë. Haleluja. Lavdi i qoftë Zotit. Këtu ke kjo, ke ky fragment, pra, ke Mateu 9:35-38, ne këtu shikojmë që Jezusi nuk u tha dishepëve të tij që vëzhgoni të korën dhe më pas vihuni punës për ta korur. Nuk u tha kështu. Ai u tha lutuni pra për të korën dhe lutuni për punëtor për të korën. Pra, përkundrazi, ai u tha atyre që të luteshin. Pas ditës së rëshajave, dita e rëshajave është dita kur fryma e shenjtë zbriti mbi apostullët që ishin të gjithë të mbledhur në Jeruzalem, ku Jezusi u tha më pris, ku Jezusi kishte ikur, do me thënë, ishte në qiell, por që u tha, unë nuk do t'u le vetëm, nuk do t'u le bonjak, por do t'u dërgoj frymën time të shenjtë, dhe ata ishin të tërë të grumbulluar atje, dhe fryma e shenjtë erdhi si flak zjarri dhe ata filluan të flasin në gjuhë të panjohur. Dhe të gjithë kuptonin, të ishin akoma të ndryshme, të gjithë kuptonin çfarë ata thoshin. Ata thoshin si, disa thoshin mos janë të dhëruar, ti atje ju e dini historinë, është në Bibël. Ai përkundrazi u tha atyre që të luteshin. Pas rëshajave ishte e sigurt se kora do të bëjë gjithnjë një punë e përhershme, pra një punë me një kohë të plotë e kora, dhe duhej që të kushtojmë sa më shumë kohë lutjes. Pra Jezus ju tha që kushtoni kohë lutjes, dhe pastaj të kalojnë në korjen, në grumbullimin dhe njerëzve tek Perëndia për të folur pra për Zotin dhe ata të ktheheshin pas rëshajave. Jezusi e dinte se edhe duke u lutur dishepit e tij do të shihnin nevojat e korjes, duke u lutur pra do të shikojnë nevojat e korjes dhe më pas do të kalonin në veprim me një domethënie më të madhe dhe një përgjegjësi akoma më të madhe. Por ne ekziston rreziku që ne si njerëz ne të kalojmë në veprimtari,
të tjera që mund të bëjmë ne nga mendja jone, ku gjunë se qfarë, më ndrajtja dhe të lejmë pas dore lutjen. Por a I thot lutoni dhe pas taj kaloni në, në vepër ndajit të tjera. Pra pas zdo, zdo nisme që ne mund të marrim, ne duhet të lutemi, lutoni. Jezus I përkundrazi I bëri të ditur kishës të ti se lutja duhet dhën, lutjes I duhet dhën për parësi. Duhet të lavdrojnë Perëndin edhe kur të gjithë janë në vathën e Perëndis, por vetëm një dele ka humbur, ashtu siç thuhet kur 99 dele janë në vathën e Perëndis, vetëm një ka humbur, ne duhet lutemi për atë me përkushtim që dhe ajo të kthehet në, në vathën e Perëndis. Haleluja. Përmbush veprën e Perëndis kudo që gjendesh, pra mos harro kur ata që akoma nuk e kanë njohur ungjillin, nuk ka shkuar ungjilli, atje ku Bekime vllai I lirë, mister erdhe, bekime për ty dhe familjen tënde. Tek Marku 1:38, le të shkojmë, thot Jezusi, le të shkojmë në fshatat e afërm të predikoj dhe atje, sepse për këtë kam ardhur. Pra, të mos harrojmë kur, që ta shpëndajmë ungjillin dhe ta çojmë atje në ato fshatra, në ato vende ku nuk ka shkuar. Dhe kjo faqe, kjo kishë, që është online, është një bekim, sepse mund të shkojë nëpërmjet të internetit, mund të shkojë fjala. Dhe njerëzit edhe rastësisht mund të hyjnë edhe Zoti e di cilin kthen dhe merr në vathën e tij. Haleluja, lavdje qoftë Zot. Edhe pika tjetër është pika e dytë, pra edhe pali na fton që të jemi bashkëpunues, të bashkëpunojmë me nëpërmjet lutjes. Jemi bashkëpunues nëpërmjet lutjes. Në letrat e tij që apostulli Paul që u dërgon të kishave, qoftë kishave që a I vetë kishte themeluar, qoftë kishave të tjera ku a I kishte dëgjuar për ta, ku nuk kishte shkelur as një herë si që ishte kisha në Roma, po kisha në Kolos, a I nuk kishte shkuar as një herë ati, por në shkrojt I letra edhe Romakve, edhe Kolosianve. Haleluja, dhe ata janë në Bibël, ne dim që janë letrat Romakve, Kolosianve, Efesianve, e të gjitha me ratë. Shumë herë, edhe pse me shprehje të ndryshme apostulli Paul përsëriti nxitjen për të lutur. Tek 2 Korintasit 1:11 ai shkruan, edhe ju duhet të na ndihmoni me anë të lutjeve për ne që shumë njerëz të falenderojnë për dhuntinë e hirit dhe na jepet që të na jepet me anë të lutjeve të shumë njerëzve. Pra, ai kërkonte që ata të luteshin, pra besimtarët e kishave ku ai që ai kishte ngritur, por të kishave të tjera që ai kishte dëgjuar për besimin e tyre, të luteshin për të që Perëndia t'na jap hir që ne ta shpërndajmë fjalën lirisht. Prandaj është domosdoshme që ne të lutemi për udhëheqësit tan, për pastorët tan, për drejtuesit tan, për drejtuesit e gjithë kishave. Ne duhet lutemi që Perëndia t'na japi hir, dhe mëshirë, se dhe ata janë njerëz si gjithë besimtarët e tjerë, dhe ata kanë nevojë për lutjet tona. Pra ne duhet I mbajmë në lutjet tona. Dhe I thotë, dhe shikojmë pak më poshtë ne, që gjithë në suksesi I apostullit Paul qëndron të thotë, ishte misionari më I madh që ka njohur. Historia ishte misionari me Machivajti në shumë vende dhe shpërndau ungjillin, edhe suksesi I tij ishte sepse ai kërkonte lutje nga besimtarët nga kishat që kishte. Ata luteshin për të, kudo që ai shkonte. Haleluja. Pali dëshëronte që çdo I krishterë të lutej për veprën e tij, pra për punën e tij. Sa më madh ishte numri I besimtarëve që luteshin, aq më të mëdha do të ishin bekimet kur lutjet do të përputhëshin dhe shumë njerëz do të gëzonin dhe do të lavdëronin Perëndin. Haleluja. Kur Pali u shkruan te Romakëve, edhe pse nuk I kishte parë asnjëherë, e thirri Perëndin se dëshmitar. Edhe Pali shkruan këtu, është okay. Ke Romakët 1:9. Thot, sepse Perëndia të cilit unë I shërbej në përmjet ungjillit të birit të ti, është dëshmitari im që unë nuk pushoj kur t'ju kujtoj në lutjet e mija. A I lutë I vazhdimisht për se cilit kish, për kishën, I kemi dhe më poshtë, për Romakët, për Kolosianët, për Efesianët, për Filipianët, për të gjithë a I lutej. Timoteu t'i thot, unë të kujtoj sa herën dhe lutem për ty. Haleluja, të Romakët 15:30 a ju bënd të thirje, ju bëj thirje vëlezër për Zotin tonë Jezus Krisht edhe për dashurinë e frymës të luftoni bashkë me mua në lutje të Perëndia për mua, do më për Palin, për të, për apostullin Paul të luteshin, ju bënd të thirje besimtarve të kishave që të luteshin. Pra, ishte kjo ke Romakët 15:30. A ju shkruan edhe Korintasve,
Se falenderon të gjithmon përëndin për ta dhe lutej për shenjtërimin e tyre gjithmon. 1 Korintasve 1.4, 2 Korintasve 13.9 e të tjera ne i dim dhe i kemi dhe janë në Bibël dhe ajo kërkon të atyre që të ndihmonin në përmjet lutjeve të tyre. Unë nuk po zgjatem që të hapë dhe të lexojmë atje sepse këtu ka thotë përmbledhjen e asaj. Në më hëndë qëfar atë kjusohet. Tek Efesianët. Po që edhe mund të alezojme që ke gjatë jo, po të ke fesianat a ju shkruj gjithë se që nga qasi kur kishtë dëgjuar për besimin e tyre, nuk kishtë përshuar kur së falinderuar i përëndin për ta duke i kujtuar në lutjet e ti, Efesianat 1.15-16, aleluja, lapje i qofë sotit. Efesianat ne din, Efesianat 1.15-16, dhe i thotë, prandaj edhe unë thotë që kur dëgjova për besimin tuaj në Jezus Krishtin dhe për dashurinë që keni ndaj gjithë shenjtarëve, nuk përsoj së falënderoj për ju dhe duke ju kujtuar në lutjet e mia, që Perëndia Zoti, i Zotit ton Jezus Krisht, Ati i lavdis, që bëj në që jap juve frymën e diturisë dhe të zbulesës në njohurinë e tij, edhe të ndërgjoj sytë e mendjes suaj që të dini cila është shpresa e thirrjes së tij dhe cilat janë pasuritë e lavdisë së trashëgimisë së tij në shenjtorët dhe cila është madhështia dhe jashtëzakonshme fuqisë së tij ndaj nesh që besojmë sipas veprimit të forcës së fuqisë së tij. Haleluja. Pra ai këtë lutje e bënte të fuqishme dhe u tregonte që nëpërmjet tyre rrjedh një fuqi e madhe dhe ai lutej që kjo fuqi të shpallej dhe të vinte tek Efesianët. Haleluja. Është një uni i gjujzoj gjujt e mithë, është e gjithmonë dhe lutem për ju. Haleluja. Lavdje qofë Zotit. A ju kërkon të atyre që të luteshin për të duke i parashikuar, duke u parashtruar dhe kërkesat e ti. A ju shkrujt edhe Filipianve se i falenderonte për endin sa her i kujtonte në lutjet e ti. Ke Filipianve 1.3.4 dhe se varej nga lutjet e tyre. Unë varem nga lutjet e juaj, ato është apostoli Paul. Po kështu Kolosianve të cilve nuk i kishte parë, tham as një her, a ju shkrujt se që nga dita që i kishte dëgjuar për ta, nuk ishte përshuar së luturi dhe se bënte një luftë të ashpë në lutje për ata edhe për ata të Laodicesë, ku dërgoj dhe një letër kishës në Laodice, Kolosianëve 2.1. Në të dyja letrat që u drejton Thesalonikasve, a i kërkonte mbështetjen në lutje të tyre. 1 Thesalonikasve 5.25 dhe 2 Thesalonikasve 3.1, a i kërkonte lutjet e tyre për të përshërbesin e ti kudo që shkonte. Timoteot i shkruante të kujtoj në lutjet e mia natë e ditë, këtë 2 Timoteot 1.3, dhe i kujtoj si dhe për çfar, i kujtoj për çfar të lutej. 2 Timoteo 2.1.3.8. Në letrën drejtuar Filemonit, ai u përmendi se i kujtonte në lutjet e tij dhe se ai varej nga lutjet e tij, pra gjithmonë nga lutjet e tyre. Haleluja. Apostulli Paul mund të konsiderohet, pra apostulli Paul, thot autori, mund të konsiderohet si një nga misionarët më të mëdhej në të gjitha kohrat. Ky ishte misionari më i madh që vajti dhe shpalli rondillin në shumë vende, në shumë fshatra, dhe ne dim që ai erdhi gjerë në Durrë, erdhi gjerë në Durrës. Edhe që thot Bibla, që thot nga Jeruzalemi gjerë në Iliri, unë kam shpëndar rondillin e Krishtit. Haleluja. Pra vendi ynë është i bekuar sepse është ai përmendur në Bibël, sepse ka ardhur vetë apostulli Paul, ka ngritur kishat e para dhe populli ynë dhe vendi ynë i përket Jezus Krishtit. Haleluja. Lavdi e qofë Zotit, ne do të gjithmonë të ngulim gjunjët dhe të lutemi për popullin tonë, për izgjim të gjithë kishave dhe për korje sa më të mëdha të njerëzve në botë që nuk e njohin akoma. Cila ishte pra e fsheta e bekimeve hynore në veprën e ti, pra ndoshta është pikërisht lutja e bijve të Perëndis, lutja e besimtarve e kishave që ai kishte ndërtuar. Haleluja. Pali mendonte se lutja ndërmjesuse ishte plotësisht e domosdoshme për veprën e tij. Ai kishte nevojë pra për lutje ndërmjesuse nga besimtarët e tjerë. Pali ishte i bindur se vetëm me lutjen dhe agjërimin e tij dhe me bashkëpunëtorët e tij, pra me besimtarët e kishave të tjera që luteshin për të, mund të themeloheshin kisha të reja, mund të hapeshin, mund të themeloheshin kisha të reja. Nuk ka asnjë rrugë tjetër për korrin. Pra përveç se duke u lutur, duke ndërmjetësuar për të tjerët, dhe bashkë në grupe, ashtu siç apostulli Paul vepronte, dhe nuk ka asnjë grup tjetër pra për të ngritur kisha dhe për t'i kthyer përkorrjen, për t'i kthyer njerëzit tek Perëndia. Nëse Pali mund të
mund t'i viziton të sot, thot autori, nëse pali, mund t'i viziton të sot kisha tona, të vinë të sot në kisha tona, thot, jam I sigur se aji do të thoshte, aji do të thoshte, dy gjera, apo tri gjera. Lutuni për korjen, lutuni për korjen, lutuni për punëtorë, dhe për besimtarët e rinjë. Lutuni dhe për besimtarët e rinjë, dhe besimtarët e rinjë, që sa po janë këthyër, kanë nevoj që ne t'im bajmë afër, kanë nevoj që ne t'lutemi për ta, kanë nevoj që ne të dishepullizojmë ata, t'i mësojmë si të luten, si të veprojnë, sepse dhe ne ku ishim filestare, na janë gjendër të tjerë që bëjim grup lutje në shtëpi, të shtëpia e vllajtim, e Latifit, bëjim dishepullizim, e mbledheshin disa veta atje dhe vinte pastori, edhe Latifi që ishte dhe të tjerë, dhe merrim Biblën dhe mësojmë si ta zbërthejmë dhe si të luteshim dhe na rritën në besim, pra ne du të lutemi për korjen, du të lutemi për punëtor për korjen, dhe du të lutemi për besimtarët e rinj. Mimoza mirëserë dhe motër bekime për ty dhe familjen tënde. Du të lutemi dhe për besimtarët e rinj, ti dishepullizojmë, pra ti mësojmë ata si të qëndrojnë në Zotin, si të luten, çfarë të shpallin dhe si të shpallin. Se cili nga ju, edhe unë, ne me lutjen tonë mund të marrim pjesë në korjen, qoftë në vendin tonë, po qoftë edhe në botë, në gjithë botën. Ne mund të marrim pjesë në përmjet lutjes, pra ne bëhemi ndërmjetësus. Dhe ndërmjetësusit janë ata që të qojnë, pra, që për ullin gjunit edhe nuk është nevoja që të duken shumë dhe të dalin shumë, për puna është që ata të luten dhe që Zoti kemi thënë në përpara që ke zbulesa 5-8 lutjet e shenjtorve, lutjet e besimtarve, asnjë lutje nuk shkon kot dhe të gjitha lutjet ruhen në calike prej ari. Haleluja, lavdi i qof Zotit. Mesazhi për sot ishte ky. Tani nëse ka lutje, kërkesa lutje, apo të lutemi për pastorët, tanë, për pastorën, për bashkëpunëtorët, për kishën tonë, por edhe për gjitha kishat në teren, ne mund të lutemi. Nëse keni ashtu në një kërkes lutje, mund të shkruani se unë nuk pash, vetëm pash emrat, për nuk pash kërkesa lutje. Haleluja, pash ata që janë, që qenë, që ikën, që erdhën, nuk e di, lavdi i qof Zotit, lavdi i qof Zotit. Tani Perëndi i shenjtë ne, haleluja, haleluja. O atë qëllor, Jezus i shenjtë të ofrim, shenjtë dhe të falendorim o Perëndi i shenjtë për të periut kohësat, që ishim së bashku për gjitha ta që dëgjuan përëndishet, ata që do të dëgjojnë, o Zot, haleluja, përëndishet, falimderit që ti na fletë, o Zot, falimderit që ti na përdorë, o Zot, dhe falimderit që ti ke dëshirë, o përëndishet, që ne të jemi ndërmjetësues, o Zot, ne të ulim gjunjit ta, ne të lutemi, Zot, për korjen, të lutemi për punëtor, për korjen, Zot, dhe të lutemi për besimtarët e rinj, o Zot, ashtu si fjala na mëson, haleluja, Perëndishet, faleminderit që ti na shoqëron kudo, Zot, dhe ti je me ne, o Zot, haleluja, Perëndishet, falenderoj për këtë kishë, Zot, për kishën tonë online, edhe sill për para fronit tonë me shumë falenderim, o Zot, pastorën tonë, motër Alketa Auer, haleluja, I laj me gjakun e shenjtë të Krisit Jezus, motër Alketën, fëmijët e saj, burrin e saj, shtëpinë e saj, Zot, haleluja, dhe shpallim, Zot, mbrojtjen tënde, rreth e përqak, Zot, engjëjt e tu, flaka e frymës tënde të shenjtë, rreth e përqak, shtëpisë saj, Zot, dhe kudo, Zot, Perëndi i shenjtë, ruaj dhe mbroj pastorët, kudo që janë, o Perëndi i shenjtë, haleluja, ata kanë nevojë, Zot, për lutjet tona, ata kanë nevojë, Zot, për vajosjen tënde, nga dora jote, Zot, nga fryma jote shenjtë, që ti drejtoj, o Perëndi, haleluja, lavdi e qoftë Zotit, Zot, jepi akoma më shumë forcë dhe fuqi, Zot, të shpërndaj fjalën, ai është e bekuar, Zot, është e thirrur nga ty, o Perëndi i shenjtë, haleluja, për të ndarë fjalën, Zot, bekoj akoma më shumë, Zot, jepi visione të reja, Perëndi i shenjtë, haleluja, falenderojmë, Zot, për kishat, e kësaj kishe në teren që janë hapër, Zot, kisha në Tiranë, e bekojmë, Zot, haleluja, motër Gentën dhe të gjitha ta që janë atje dhe mblidhen atje, Zot, e shpërndajnë në ngjillin, motër Gentën, Sadet e Kodrën, atë Ilirin, vla Ilirin, dhe nuk e di kush është, ajo, Basha, si e ka, e të gjithë me ratë,
Motër Gjevahirja dhe të gjitha ta që mblidhen ati o përëndi i shenjtë dhe shpërndajnë në gjillin. Përëndi i shenjtë bekoj ata, je profesionet zot, bëj që të lutën zot, ata janë korsit, o zot. Ata janë korsit, përëndi i shenjtë, dhe lutëm i për ta zot, që ti do t'i vajosës zot, dhe fjalla jote tjetë në gojnë e tyre, që frima jote shenjtë, ju thejtë o përëndi, halleluja, vajosit ti o zot, edhe që ata të dinë si të silën zot me njerëzit që takojnë o përëndishit. Haleluja, haleluja. Bëjti o Zot peshkatar shpirtrash. Haleluja. Ne i bekojmë në emrin e shenjtë të Krishtit, i lajmë e gjakun e shenjtë të Krishtit, që dhe atë kishën dhe gjitha ta pjesmarës ati o përëndi, dhe zgjerojë ti o përëndi, kishën të ndë. Latë djetë qoftë ty o Zot. Ne bekojmë, lajmë e gjakun e shenjtë të Krishtit, dhe kishën në Bilish, Zot, kishën në Mokër, Zot, kudo që janë hapur këto kisha të reja, Zot, që janë bia të kësaj kishës online. Haleluja. Latë djetë qoftë ty o përëndi. Vajosja ta pastor, Zot, motër Ermia dha pushin pastore në Bilisht vla Rudin në Mokër, nuk e di Zot kushdo që ti jetë o përëndisht, sepse nuk e di të gjithë o përëndisht, lutemi për ta Zot, dhe vajosi ti dhe drejtoj ti Zot, dhe bëj me të vërtet peshkatar shpirtra Zot. Haleluja, lap djetë qoftë ty o përëndisht. Haleluja, dhe sil një rizgjim o Zot në gjithë popullin shqiptar Zot, kudo që është o përëndisht, sil një rizgjim o Zot, kudo që është o Zot, brenda teritori shqiptar, po edhe kudo në vendet e tjera, në shtetet e tjera ku janë, Zot, sill një rezim në gjithë shqiptarët, Zot, sepse ata janë trashëgimtarë të tua, Zot, e ata do të trashëgojnë mbretërinë qiellore të Jezus Krishtit, haleluja, ata janë të thirrur për mbretërinë qiellore të Jezus Krishtit, populli ynë është i bekuar, Shqipëria vendi ynë është i bekuar, është një vend i bekuar, haleluja, haleluja, lapë tjetë qoftë ty, Zot, haleluja. Bekime motër, haleluja, hike, haleluja, lap djetë qoftë ty, unë bekoj, Zotë, dhe laj me gjakën e shenjtë të Krishtit Jezus, dhe të gjithë bashkëpunëtorët të kësaj faqe, të kësaj kishe, Zotë, sepse tani është kishë, edhe falenderojmë Zotin, Zotë, për dokumentat që ishin miratuar, Zotë, që kjo kishë do të veproj, Zotë, me ato dokumentat, dhe kjo kishë është në përtet një kishë e registruar, dhe ti do të ndihmosh o përëndi, dhe do të shumosh o Zotë, kishat të tjera, bia të lindura nga kjo kishë online, haleluja. Bekojmë të gjithë bashkëpunëtorët, Zot, i lajmë me gjakun e shenjtë Krishtit Jezus, të gjithë ata pastorë që bashkëpunojnë, Zot, haleluja, dhe të gjithë ata që dalin live, Zot, ne i bekojmë dhe i lajmë me gjakun e shenjtë Krishtit Jezus, Zot, bekoj ti, Zot, uroj ti dhe mbroj ti ata, familjet e tyre, haleluja, shtëpitë e tyre, Zot, bekoj Perëndi i shenjtë, haleluja, në frymë, në trup, në shpirt, në zemër, në mendje, bekoj në financat e tyre, bekoj me paqen tënde dhe Perëndi i shenjtë, haleluja, dhe përdori ti, o Zot, përdori ti, o Perëndi i shenjtë, dhe jepu vizione, Zot, sa më të qarta për këtë kishë, o Perëndi i shenjtë, kjo është në vullnetin tënde, dhe ti do të arrisësh kishën tënde, haleluja, lavdi djetë qoftë ty, o Perëndi, lavdi djetë qoftë ty, i bekuar dhe i shenjtëruar qoftë emrit, në emrin e shenjtë Krishtit Jezus, u lutëm për kishën dhe bashkëpunëtorët. Amen. Zot, unë bekoj dhe lutem edhe për të gjithë pastorët shqiptar, pastorët e terenit dhe kishat në teren. Lutem për pastorët të kishës tonë Nehemia, Zot, nuk e di kanalën, do shta kanalën, sepse më kisha dasmë dhe nuk isha jam në parë, po e dira që vjenë, në siguri që do të shkojnë në kishë, haleluja, i bekojmë pastor Ullin, edhe motërdorën, bekojmë gjithë besimtarët të kishës tonë, bekojmë gjithë pastorët e Tiranës, Zot, të kudoj që janë gjithë pastorët shqiptarë, Zot, imi shenjë, i bekojmë, i lajmë e gjakun të në të shenjë, i bekojmë, Zot, je po vizione, Zot, edhe mbushim e frimën të në sedhe, përdori ti o përëndi, tjenë të rullur për para te, Zot, të ti kulosin delet e tyre, Zot, që kam haleluja, së si Jezus i tha pjetrit kuloti delet e mija dhe pyti tri hera, më do ti mua, më do ti mua, dhe pas në i tha kuloti delet e mija, Zot, përdori pastorët, të kulosin delet e tyre, Zot, të ngresh, ti o përëndi do të ngresh nga i stat në i stat tjetër, më të lartë o përëndi, haleluja, haleluja, lav djetë qoftë ty, Zot, dhe mbaje popullin tënë në gjumja, përëndi, mbaje popullin e kishave tua, Zot, mbaje në gjumja, përëndi, haleluja, sepse ashtu si që ti thua, këtë dy kronikat 7-14, në asë popullin imi cili thiret me emrin tim për ullet, lutet, kërkan fytyrën time, kthehet nga rrugët e gabuara, unë do të gjej nga qielli dhe do të bekoj vendin e ti,
popullin e ti. Amen, haleluja, ne lutemi, Zot, për bekimet e tua, mbi Shqiprinë, mbi vendin tonë, mbi gjithë kishat. Zot, bëj që gjithë të rritet sa më shumë korja këtu, o Perëndisë, që sa më shumë njerëz të vinë në mbretërinë e Perëndisë. Haleluja, lavdi e qofë Zotit, Perëndisë, faleminderit, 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 i bekuar qofsh, Zot. Lavdi e qofë ty në emrin e Shenjtë të Krishtit Jezus. U lutem, amen. Amen, amen. U bof gjithmonë plan yt dhe vullnet yt ose në jetën, në të gjitha jetët tona dhe ku do t'i oat. Amen. Lavdia qoftë ty, ose. Lavdia qoftë ty. Nëse keni në lutje, mund t'a shkroni, unë s'kam parë lutje, në fakt se një mbyll syt, një hap syt, nuk kam parë lutje, por nëse keni, mund lutemi. Haleluja, lavdia qoftë Zotit. Dhe, se mund të tregoja pak për... kohën kur isha në dasën të kunatit, do më thënë gjitha ta njerës që qenë, por puna ishte se gjitha jo shkëllqim, gjitha ato të veshura, gjitha ato kërcime, gjitha ato para të hedhura, të shkelura me këmbë dhe ku gjundë valë e gjara, por ma më vindë e keqë, ashtu si Jezusit i erdi keqë për popullin që shifte në Jeruzalem, sepse midis tyre nuk kishte njerëz të shpëtuar, midis tyre nuk kishte, ishin gjithë nga farefisi i burit, sepse nga fisi im nuk pati se, nuk ishte zgjeruar shumë ai, por puna ishte se gjitha i shkëllqim, gjitha jo lustër, gjitha to para që hidheshin e shkilleshin me kam, dhe ku vajti, do më thëmë përfundimi, ishte që nuk njohin Zotin. Edhe janë dhe ikin si dele pavari dhe vërtet ishte për të qarë, dhe jo vetëm për të festuar, por ishte për të qarë. Edhe me vetën time kam thënë Zot, Zot sili në realitetin e njohjes vërtetës tënde, Zot bekoj ti, Zot e pata mundësin të flas pak me atë nusen, do me vajzën e kunatit, ajo pati dëgjuar pak për Zotin, kur punon të në Tiranë, se tani ka qenë në Gjermani, erdhi për të martuar, por sigurisht që do iki prap në Gjermani me gjithë burin. Ka pas punuar tek pashaportat, më duket në Tiranë, në një firmë ku dilnin pashaportat, edhe aty ajo ka pas takuar një shoqe që i ka fol për Zotin, i ka fol për Jezusin, sepse ajo më ka fol mua, që kështu si beson ti, mua më ka fol një shoqe, kur ishim, kur vdiqim e vjerë para 2-3 vitesh, jemi takuar në fshatë, dhe unë i kam thonë shumë mirë, lavdi Zotit, ky është Zoti i vërtet, dhe ti do të vazhdosh në Zoti i vërtet, por më ngeli me akë që nuk mora në një nga këto brëshurat e undjelizimit, që tja kisha dhënë me vetën, Beliz, besoj se ajo ka marë Biblë, dhe ajo tha, ajo shoqe që më ka folë mua, ta unë jam darë tani nga ajo, dhe unë kam iku, dhe ashtë ti jenë darë nga ajo, po ti mos unë darë nga Zoti, ajo të ka folë, ti me ndodhë thejel, unë të kam folë, ajo të ka folë, unë po të klasë për sëri, aleluja, lavdia qofë Zotit, mirë dita, bje Perëndisë, bekuar qofshë dhe ti e familja jote. Dhe vetëm me atë kam pas mundësi që të flasë, do më thëmë pak, para se të bëhej përfundimisht dasma, do më thëmë që kur vajtim për të ruar, që ditën e premte, se dasma e që pësishtë ditën e shtunë. Dhe kjo më ngelin me ndje që ajo ka thënë që unë tani jam larguar nga ajo shoqe që më ka folë për Zotin dhe do ikin Gjermani, dhe ashtë i larguar nga ajo shoqe, por po të flasë unë për sëri, se të kam folur dikur, dhe ashtë në fshat, po të flasë për sëri që Jezus Krishti është Zoti vërtet, dhe ti mos u largo dhe ti merë një Biblë, e ti vazhdo të lutu, edhe lexo Biblën, edhe mos u largo dhe mos shko mas bëj has, nga shkojnë gjithë shumisa që thonë Allahu, Allahu. Allahu do me thënë Zot, për Zoti vërtet është Jezus Krishti. Ajo ishte në ato ethet e përgatitjes, të veshjes, të regullimit, të kështu, por nuk e di, Zoti e di, vazhdoj të mbaj në lutje, do Zoti që ajo të kthehet nga gjithë fisi i burrit, vetëm kanë dëgjuar, edhe të tjerë kanë dëgjuar, po s'është se janë kthyer, edhe vetëm një motër e burrit që është në Elbasan, ajo bëri sikur e pranoi Jezus Krishtin, por përsëri është, nuk lexon shumë Biblën, edhe... Thot nuk lexoj dot nga syrit e tjera tjera, por nuk e di Zoti e di se si mund të janë në një shoqatë të vebrë, se borin e ka pas këtu të aksidentuar në minier, edhe është në një shoqatë të vebrë, edhe shkojnë të një kishë, më duke në Elbasan ata, por Zoti boftë që ata të shpëtojnë. Lavdi e qofë Zoti, i bekuar qofë Zoti. Aleluja, lavdi Zoti. Me që s'patë të dodje, me që djetë u larguan dhe vetëm një kangeli, më nuk e di kush ashtë, ju bekoj, në emrin e Krishtit Jezus, edhe mirë pafshim nëse Zoti do në takime të tjera. Zoti qoftë me ju.
Hir I Zotit Jezus Krisht, dashuria e Perëndisë dhe bashkësia e Frymës së Shenjtë qofshin me ju të gjithë tani dhe për gjithmonë. Amen. Lavdia qof Zotit.